50 vjetori i ujit mineral Glina u festua në një mbrëmje gala në Pallatin e Kongreseve. Udhëtimi në kohë i Glinës, brandit më të vjetër shqiptar, erdhi përmes një koncerti artistik me muzikë të përzgjedhur shqiptare të këtyre 50 viteve. Miq dhe të ftuar, ndan histori e kujtime me ujin Glina, ndërsa studiues të vlerave kurative të tij risollën fakte shkencore të aprovuara nga shumë kongrese mjekësore që tregojnë ndër vite vlerat e ralla kurative të tij, çka e bën Glinën një mrekulli të natyrës shqiptare. Jam shumë i nderuar, i bekuar dhe emocionuar që sot ne festojmë 50 vjetorin e ujit Glina. Të gjithë ju, që jeni sot këtu, dhe çdo konsumator i cili ka konsumuar ujin, ka kontribuar në këtë rrugtim gjysmë shekullore të Glinës, nga ju them nga zemra, me minjohje të thellë, dhe në emër të partnerëve të mi, të Kostës, Kristus, dhe Aleksandrit, faleminderit nga zemra. Uji Glina, me përmbajtje unike minerale dhe kaq i dashur për të gjithë, bëri bashk krejt natyrshëm disa prej artistëve më të mirë të skenës, si Petrit Lulo, Liliana Kondakçi, Bashkim Alibali, Ronan Ishliu, Angela Peristeri, West Side Family, Martin Pano, e talentuara Armina e Vogël, dhe me pjesëmarrjen ekskluzive të artistes Mira Konçi, e cila erdhi nga Shtetet e Bashkuara, posaçërisht për 50 vjetorin e Glinës. Për Klarën Shisharislek, apo ja? Po, dhe një i Glinë. Për shumë vjet, gëzuar nga Glina.